Çfarë po ndodh me Beatrixin? Dojna Mema bën lajmërimin e papritur në Big Brother VIP Fan Club. Emisioni Fan Club është emisioni I parë I cili mirëpret banorët e larguar të shtëpisë më të famshme në Shqipëri për të bërë intervista ekskluzive me ta. Para ditën e sotme në puntatën e radhës të programit e ftuar përveç DJ Dax dhe Jay Sarës supozohet të ishte larguara e fundit e shtëpisë, Beatrix Ramosaj. Megjithatë, Dojna Mema ka bërë lajmërimin se ajo nuk do të jetë pjesë e intervistës së sotme. Moderatorja theksoi se Beatrixi nuk është në gjendje të mirë emocionale dhe është shumë e ngarkuar, por do të vi sa po të ndihet më mirë. Beatrixi nuk ka qenë as aktive në rrjetet sociale dhe nuk ka postuar asgjë që ngadalja e saj mbrëmjen e së premtes. Rikujtojmë se këngëtarja e famshme është bërë pjesë e formatit rreth 20 ditë pas nisjes së emisionit. Dërë sulmuar shumë ka publiku për lidhjen e saj me Donaldin. Nuk ka bërë asnjë reagim publik pas daljes nga Big Brother VIP. Beatrix në gjendje të rënduar psikologjike. Beatrix nuk ka bërë asnjë lloj reagimi pas daljes së saj nga Big Brother VIP Albania dhe kjo ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Madje ajo ka munguar edhe ditën e sotme në Fan Club. Moderatorja e emisionit Dojna tha se për shkak të gjendjes Beatrixi nuk mund të jetë në program pa e mbledhur veten, dhe sigurisht do të kemi një reagim nga ana e saj në rrjetet sociale.